Gjëmat i ndëruar, Zoti i madh vazhdimisht i drejtohet njeriut dhe njerëzimit në përgjithësi dhe komunikon me njerëzimin në format të ndryshme vetëm për një qëllim. Ajo është që njeriu në rënd të parë prej çdo komunikimi që e merr nga Zoti i madh ta njehë të vërtetën mbi Zotin e tij. Kjo është qëllimi final i komunikimit të Zotit me neve. Nëse njeriu arrin ta kupton të vërtetën mbi Zotin e tij, çdo gjë që është pas Zotit është më e lehtë dhe më e qartë. Nëse njeriu në jetën e tij nuk e kupton komunikimin e Zotit, të cilin komunikim Zoti me neve e bën në forma të ndryshme, e bën nëpërmjet Kur'anit, e bën nëpërmjet porosive profetike të pejgamberit alayhi salam, e bën me vetveten ton, e bën me të folurit ton, e bën me atë që na e përjetojmë në jetën e kësaj dynjaje. Nëse na nuk arrim me kuptu të vërtetën mbi Zotin ton, çdo gjë që vjen pas Zotit ton për neve do të jetë mjegullim, për neve do të jetë e paqartë. Prandaj qëllimi final i Islamit është me njof në rend të parë Zotin ton. Nëse arrim me njof Zotin ton, nëse arrim me komuniku me Zotin ton dhe me kuptu komunikimin e Zotit ton, për ta njof Zotin ton, çdo gjë pas Zotit ton do të jetë më e lehtë dhe më e qartë. Prej komunikimit të Zotit është edhe komunikimi në përmjet Kur'anit, e sidomos komunikimi në përmjet thirjes. Allahu i madh do njëherë i drejtohet njerëzimit në përgjithësi, pa dallim feje. Ja e juhennas, o ju njerës, o ju njerës, që unë ju jap jetë, që unë ju jap mira, që unë ju jap afat, që unë ju jap shansë, që unë ju jap çdo send që është në dobin e juaj që ju me arrit dhe me kuptu të vërtetën mbi Zotin. Do njëherë Allahu kështu i drejtohet njerëzimit, por do njëherë Zoti i drejtohet vetëm besimtarve, me ja e juhelledhine amenu, o ju që keni besuar, në mesin e njerëzimit, t'jeni dvedishëm, t'jeni dvedishëm dhe ta keni dro Zotin e madh. Këto thirje dhe ki komunikim i Zotit për neve është i veçantë. Është alarmim për neve, është apel për neve, është informim për neve, është përkujtim për neve. Mirë po për fat keq, në ditën e sodit, komunikimi i Zotit është i rendit dytë. Alarmimi i Zotit është i rendit dytë dhe i rendit tretë. Thirrja e Zotit është diçka e parëndësishme për njerëzimin përgjithësi, por për fat keq na ka kap kjo e keqe edhe neve si musliman. Kur i ndëgjojmë fjalët e Zotit edhe fjalët e pejgamberit, sikur na mendojmë se këto fjalët e Zotit nuk janë për neve, janë për një kategori tjetër, janë për një gjenerat tjetër. Na jemi shumë mirë, na jemi shumë perfekt. Kurse kur bëhet thirrja e njeriut, kur bëhet apeli për njeriut, kur bëhet alarmimi për njeriut, e marrim shumë nga të zemrës, e alarmojmë situatën, e kuptojmë shumë me seriozitet. Prej alarmimeve më të freskëta është alarmimi i mira shkencëtarve që po alarmojnë. Kjo është e freskët, kjo është e kohës sodit, po paralajmërojnë edhe po na informojnë se tokën është duke e kap një krizë e klimës. Është u ballafaçu me një fatkeqësi klimatike. Edhe njerëzit kur e ndëgjojnë këtë, fillojnë me e kuptu shumë seriozisht. Edhe fillojnë me bisedu, edhe fillojnë me u konsultu, edhe fillojnë me pyetje. A thu vallë ka ardhur dita e kiametit? A thu vallë ka mendohet diçka tash e keqe? Ky alarmim është për njeriut, nuk është alarmim për Zotit. Allahun na tregon dhe na informon në përmjet gojës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo kjo fatkeqësi. Nëse na vjen edhe një fatkeqësi më e rëndë, edhe më e keqe, edhe më e rëndë, që është kulminacion i fatkeqësisë natyrore, muslimani duhet mi marë koordinatat nga Rabbul Alamin. Jo koordinatat ti marrë nga njerëzimi, nga ajo që neve na informon dikush tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo ndryshim klimatik. Thot pejgamberi alaihi salam, nëse e mbrin ditën që dielli nuk ka lind nga lindja,
Por nga lind nga perëndimi, edhe kjo do të ndodh. Kjo do të ndodh dhe kjo është prej ahir zamanit. Kjo është prej kohës fundit. Dhe kjo është një prej shenjave të mëdha të ditës së Kiametit, të kataklizmës. Thot pejgamberi alayhis salam, nëse e mbrin këtë ditë dhe e ki fidanin në dorë, e ki fidanin në dorë, mos e gjuj. Mos e gjuj, ani pse dielli po lind nga perëndimi, mbjelle. Kjo është angazhimi jot, kjo është puna jot. Andaj na si musliman, na si njerëz dhe si qenje njerëzore që Allahu neve na ka dalu dhe na ka begatu me iman, na në rend të parë thirrjen e Zotit duhet me marrë në konsiderat. Nuk është puna jote se nuk është puna jone se çka është duke ndodhur. Apo e kap tokën ndonjë fatkeqësi klimatike apo jo, kjo nuk është puna jone. Puna jone është dhe për cilën Zoti po na alarmon dhe po na informon është ndryshimi global i njerëzimit. Nuk është më rëndësi se po ndodh ndryshimi klimatik dhe na për këtë më shumë po angazhohemi. Ajo çka na duhet mu angazhu më shumëti dhe duhet me na brengos është se na po ndryshojmë në qenjen ton njerëzore. Alarmimi më i madh është ndryshimi global i njerëzimit. Kemi fillu me ndryshu klimën e të mendumit. Kemi fillu me ndryshu klimën e shpirtit ton. Kemi fillu me ndryshu klimën e familjes ton. Kemi fillu me ndryshu klimën e shoqërisë ton. Kemi fillu me ndryshu klimën e traditave tona edhe të fejes tonë, dhe kur të bëhen të ndryshime, atër do të vinë edhe ndryshimet klimatike dhe natyrore. Andaj Allahun Kur'an thot shumë qartë edhe mirë, mos u merrni me këto ndryshime, por miru me ndryshimin e vetvetes tane, se Allahun Kur'an ka thonë, inna Allahe la yughayyiru ma bi qawmin, hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Allahun nuk e ndryshon klimën, Allahu nuk e ndryshon situatën, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e juve, për deri sa ju nuk e ndryshoni vetë vetën, se ndryshimi klimatik është në dorën e Zotit, nuk është në dorën tane, ama në dorën tane është me ndryshu mendjen tane, në dorën tane është me ndryshu nefsin tanë, në dorën tane është me ndryshu familjen tane, në dorën tane është me ndryshu shoqërinë tane, në dorën tonë është me ndryshu na ka e mira, sepse Allahu Kur'an na thret, jo vetëm neve muslimanëve, por i thret këtë njerëzit, ja e juhel insanu, inneke kadihun ila rabbike kadhan fe mulaqi, o njerë, kam kriju me dhonë për pjeke, kam kriju me ulodhë, nuk ka përjashtim, nuk ka përjashtim, a është mbret apo robë, a është i pasur apo i varfër, a është hoxh apo xhamatli, a është musliman apo jo musliman, krejt njerëzimi e ka pa tjetër me kalun këtë procesin e përpjekjes, e ka pa tjetër me kalun procesin e lodhjes, dunjaja është mejdan i lodhjes, inne ke ka dihun, Allah thot ti të kam kriju me u lodhë, ti të kam kriju me u përpjek, mos u lodhë me klimën, mos u lodhë me ndryshimin klimatik, por në lodhë me ndryshimin e vetë vetës, se me këtë lodhje do të atakosh Allahun e madhë, dhe në basë kësoj lodhje dhe përpjeke, do të logaritesh të Zoti i madhë. Andaj, kretë njerëzit lodhemi, kretë njerëzit e japëmi përpjeken, nga mëngjesi deri në mbrëmje, parashtrohet pyetja, a thuvallë për çka jemi duke u përpjekë. Parashtrohet pyetja dhe kjo neve duhet me na brengos mas shumëti, se me këtë bagazh do dalmi para Allahut të madhë. Çdo lodhje që e ban brenda ditës edhe natës, dije se e ke futur në bagazhin tan dhe një ditë do të shpaloset para Allahut dhe mbas të asaj që ti në bagazhin tan do të vjen regjistri ose në të djathtë ose do të vjen në të majtë. Allahu Kur'an tha inna sa'yakum lashatta. Përpjekja juve është e ndryshme. Dikush është i mirë, dikush është i keq. I miri me të keqin nuk ban muhabit. Dhe i keqi me të mirin nuk ban muhabit, se ky mejdan është i laramanis. Ky mejdan është i laramanis, se ka qenë i laramanis, është i laramanis dhe do të mbetet i laramanis deri në ditën e Kiametit. Mos u merr me tjetrin, mos u merr me atë që nuk është në dorën tënde, por merru me atë, mos u merr me atë që nuk është në dorën tënde, por merru me atë që është në dorën tënde. Atë që ke mundësi me ndryshu ndryshoje. Për atë Allahu do të jep llogari. Për atë Allahu do të shpërblen ose do të dënon.
Tha Hasan el Basriu, i biri Ademit, i biri Ademit, ti e i biri Ademit, dhe unë jam i biri Ademit, dhe krejt jemi bita Ademit, dhe derin ditën e kiametit, ne jemi bita Ademit. Tha Hasan el Basriu, gjdo biri Ademit, kur zgjohet më ngjes për fat keq, mundohet me arrit gjdo përfitim, por të pakt janë pre atyre që mundohen me përfitu vetë vetën. Njeri zgjohet më ngjes, dhe hesapin e par dhe kalkulimin e par e ka në përfitimin e çështjeve materiale. Hesapin e par e ka në brengosin e çështjeve të dunjas. Ne nuk mund të anashkalomi, por duhet të reduktomi, duhet me ditë se cilën duhet me vëndu në rend të par. Në rend të par jetë ti vetë vetja. Në rend të par është mendja jote. Në rend të par është shpirti jote. Në rend të par është familja jote. Andaj kalkulimi duhet të jetë për gjanat më të rëndësishme, se e ke një nefs, e ke një shpirt, nësa ajo të hump, nuk i variant tjetër, nuk i alternativ tjetër, andaj në ditën e kiametit, për cilin humbje do të logaritësht ka Allahu, a për humbjet materiale, apo do të logaritësht për humbjen e vetvetës tane, do të logaritësht për humbjen e vetvetës tane, andaj gjemati nderum, çështjet e Zotit, ti lojmë ndorën e Zotit. Ajo nuk është puna jonë. Ajo nuk është puna jonë. A do të ketë toka fatkeci apo nuk do të ketë? Kjo as pak nuk është puna jonë. Mirë po na si musliman duhet me ditë një sen se çdo fatkeci natyrore që vjen, çdo fatkeci natyrore që vjen, vjen për shkak gjunaheve tona. Vjen për shkak mëkateve tona. Vjen për shkak se na e kemi anashkalu vetë vetë. Dhe kur na fillojmë të miremi me vetë vetën, kur na fillojmë të ndryshojmë vetë vetën, pasha Allahun e madhë, kjo është premtim i Zotit, se gjdo gjatë do të vjenë për sëmari edhe për sëmiri. E lu Zotin e madhë, që Allahun të na mundëson, që përpjekja jonë të jetë në dobin tonë, për dunjan tonë edhe për ahiretin tonë. E lu Zotin e madhë, që lodhja jonë, që nuk mund të anashkalojmë, dhe përpjekja jonë të jetë në mizanin e veprave të mira. Elu Zotin e madh që Allahu të na mëshiron. Elu Zotin e madh që Allahu të na largon nga çdo e keqe, nga çdo e ligë dhe nga çdo e met, ashtu sikur se ka largu lindjen nga perëndimi. Elu Zotin e madh që Allahu të na pastron në këtë ditë xhumaje. Ti pastron mendimet tona, ta pastron shpirtin ton, ta pastron nefsin ton, ti pastron veti tona të këqija dhe të jemi njerëz në kuptimin e plot të fjalës, sepse kjo është epiteti më i madh i njeriu, me qenë njeri në kuptimin e plot fjalës. Nëse këtë e arrim, e kemi arrit fitoren më të madhe edhe në këtë dunjë, edhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.